sot në homazhet e turpshme, të pamoralshme të këtij pushteti vrasës me rastin e 21 janarit, Danieli ka reaguar siç do reagonte secili prej nesh kur shef se autori i krimit kthehet në vendin e krimit. Ka thënë se vrasësit e vërtet është Edi Rama dhe gjithë banda që po dreton fatkeqësisht të vend. Dhe për këtë fjalë të lirë që është e garantuar me kushtetut dhe pa bërë kurfar gjëje kundra atyre që vajtonin me lot krokodili, është shoqëruar në ambientet e komisariatit numër 1 dhe ajo çfarë deklaroi Rama duke i dhënë urdhër gjykatës lart në lidhje me dosjen e 21 janarit tregon qartasi se nuk ka më as drejtësi. Tregon qartasi se shoqërohet në komisariat, dosjet shkojnë në gjykat vetëm me urdhër të pushtetit. Uni bëi dhe thirrje policisë së shtetit të qëndroj larg provokimeve, të ushtrojë detyrën për cilën paguhen dhe të mos marrë urdhër politik se